Besohet se kritikat më të ashpra të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian drejtuar Serbisë për shkak të marrëdhënieve të saj me Rusinë mund të shtyjnë më tetë Beogradin në krahët e Moskës, është mendimi i Charles Kupkan, një diplomat amerikan në pension i cili interpretoi reagimet e aktorëve ndërkombëtar ndaj takimeve si ai presidentit rus Vladimir Putin dhe zëvendës kryeministit të Serbisë Aleksandar Vulin, të mbajtur të mërkurën në qytetin rus. Kupkan beson se Washingtoni dhe Bruxelli përpiqen të bëjnë marrëdhënie të mira me Serbinë, duke shpresuar se kjo do të kontribuojë në largimin e saj nga Rusia. Vulin, një zyrtar serb i cili është në listën amerikane të personave të sanksionuar, ishte në Rusinë lindore si pjesëmarrës në një forum ekonomik dyditor. Aty ai tha presidentit të vendit, i cili është objektiv i sanksioneve ndërkombëtare për shkak të agresionit të saj ndaj fqinjit të saj Ukrainës, se Serbia është një aliat e Rusisë e cila kur nuk do të vendosë sanksione ndaj saj dhe nuk do të bëhet anëtar e Aleancës Atlantikut Veriut. Duke qëndruar në Vladivostok, Vulin po përdor forumet ruse si një platformë për të demonstruar se nxjerr në paperceptime se Serbia ka mbetur me Rusinë, ta përzierë në Amerikës Richard Kramer, një ekspert në Institutin Amerikan për Orgime të Politikës së Jashtme. Qëndrimi proverbal i përmbajtur ishte bazë ndaj marrëdhënieve të autoriteteve serbe me Rusinë, e dyshime për strategjinë e administratës amerikane për Ballkanin Perëndimor.